A ka menu qeveria me rishiku çmimin e energjisë elektrike, me qenë se çmimi i energjisë elektrike mu më duket të ishtrajt realisht, pa marësisht se jena shosni aksionerë, por qifet një disin, jo çmimi biznesit, këte kja është pikë sparit. E dyta që kam borgjet... Po fise për çmimin tuaj. Çmimin e energjisë, po, që sot është 14 lekë, A është menu që me pas një shpim tjetër për ujselsat. Pyetje tjetër kam, borxhet e TVSH-s dhe të energjisë elektrike të bartura nga ish komunat dhe ish nërmarit e ujselsave, që do bëhat me të është menu që në qo se fillojmë një performans dhe ta fillojmë nërsh situatën e ujt, është menu që o të zerohen ose të ngrihen atë mërcohen atë bëhat një diçka nga detyrimet që kanë bashkë ish komunat. Normalisht ujësjellësat në fazën ku jemi me reformën e energjisë elektrike duhet dilni një treg të liberalizuar. Por problemi i madh i ujësjellësave që ne e vetë thamë shpeshherë, ato janë ndërmarrje që operojnë me humbje dhe pjesën që akumulojnë është pjesa e energjisë elektrike. Nëse do dilni një treg të liberalizuar, sot që flasim, mos shikoni vetëm kushtet momente të krizës, jam i bindur që energjinë elektrike do ta merrni me 11 ose 11 lekë. Për shumë sot që flasim, ujësjellësat që janë lidhur në 35 KV e kanë këtë mundësi, por fatkeqësisht nga që janë mësuar me faktin që nuk mbledhin të ardhurat dhe një pjesë para se marrin subvencion nga qeveria nuk duan të lidhen sepse kthehen në debitorë edhe të furnizuesit privat energjisë. Borxhet janë pjesë e një historie që në radhë parë duhet ndryshojë në mentalitet. Janë aty, askush nuk i kërkon juve që t'i paguani sot. Por ama, vlerësimi mbi borxhin do të bëhet duke u nisur nga sot më pas. Nëse më pas nuk do të krijohen borxhe të reja, atëherë do ta kemi shumë më të lehtë bashkarisht që të studiojmë rrugën si do lirohemi nga borxhet e vjetra, që pa diskutim nuk do t'ju mbeten juve në kurizë. Ama, janë aty dhe i keni në kurizë, përsa ko do të tregoni që undam nga shkura, apo do të tregoni që vazhdojnë njësoj si në shkura. Nëse vazhdojnë njësoj si në shkura, sigurisht që kjo nuk do të jetë e mundur.